Një policë është vrarë dhe së paku dy të tjerë janë plagosur si rezultati një sulmi vetvrasës në periferi të kryeqytetit afgan. Zëdhënësi i Ministrisë së Brendshme Sedic Sediqi tha se shpërthimi ka ndodhur në orët e para të ditës së enjte në një fshat në afërsi të aeroportit në Kabul. Sediqi tha se policia ka qenë në dieni se po përgatitej një sulm në afërsi, andaj edhe kishte dërguar një ekip të policisë për ta parandaluar sulmuesin që të hynte në qytetin Laden. Të afërmit e viktimave të masakrës në një shkollë në Peshawar të Pakistanit kanë hedhur lule në shkollën ku kanë ngjarë sulme dy ditë më parë, me që rast kanë mbetur të vdekur më shumë se 140 persona. Qindra njerëz të ardhur nga vise të ndryshme të Pakistanit janë mbledhur në Peshawar për të nderuar viktimat, shumica nga të cilët fëmijë. Përgjegjësinë për këtë sulm e kanë marrë talibanët. Policia në Moskë ka arrestuar së paku 20 persona të cilët ishin mbledhur në afërsi të qendrës ndërkombëtare të tregtisë në kohën kur presidenti rus Vladimir Putin po mbante konferencën vjetore. Protesta ishte thirrur nga një gazetar përmes rrjeteve sociale. Policia i ka arrestuar protestuesit, të cilët nuk ishin marrë leje për një tubim të tillë. Aktivisti opozitar në Bielorusi, Eduard Lobau, është liruar sot pas 4 vitesh të qëndrimit të tij në burg. Lobau dhe shoku i tij, Mr. Dashkevich, ishin dënuar me 4 përkatësisht 2 vite heqje lirie për sulm ndaj dy personave në dhjetor të vitit 2010 në Minsk. Sulmi kishte ngjarë një ditë para mbajtjes së zgjedhjeve të kontestueshme presidenciale, të cilat kanë pasuar me arrestimet masive të aktivistëve. Familjarët, miqtë, kolegët dhe gazetarët e kanë pritur të liruarin tek porta e burgut në qytetin perëndimor Ivan Tezvichi. Atërmali pasveqinë, ali prace të kënë atërmali. Kryeministri i Kinës Li Keqiang dhe homologu i tij serb Aleksandar Vučić e kanë inauguruar sot urën mbi lumin Danub, të ndërtuar nga një kompani kineze. Li ka qëndruar në Beograd për disa ditë, ku ka marrë pjesë në samitin mes Kinës dhe përfaqësuesve të 16 vendeve të Evropës Lindore dhe Qendrore, samit gjatë të cilit Kina ka ofruar miliona dollar investime. Dhambi do lajmet e Radios Evropa e Lirë.